Përshëndetje nga OKMED. Sot ju prezantojmë krevatin elektrik profesional, një zgjidhje ideale për kujdesin e përditshëm të pacientëve, qoftë në shtëpi apo në ambient mjekësore. Ky krevat është ndërtuar me strukturë çeliku të fortë që garanton stabilitet dhe jetëgjatësi maksimale. Falë sistemit elektrik me telekomand, ju mund të ngrini ose ulni pjesën e kokës, këmbëve dhe të gjithë shtratin, duke ofruar rehati të plotë për pacientin dhe lehtësi për kujdestarin. Dysheku ergonomik i përfshirë në set siguron komoditet të vazhdueshëm dhe rezistencë ndaj deformimeve. Rrotat me bllokim të sigurt mundësojnë lëvizje të lehtë dhe pozicionim të qëndrueshëm, ndërsa dizajni praktik e bën shtratin të përshtatshëm për çdo hapësirë kujdesi. Montimi është i thjeshtë dhe produkti shoqërohet me udhëzues të plotë përdorimi, për ta bërë instalimin të shpejtë dhe pa komplikime. Në pak fjalë, ky krevat është kombinimi perfekt i funksionalitetit, sigurisë dhe komoditetit për kujdesin shëndetësor modern. Për më shumë informacion ose për ta porositur, vizitoni okmed.al, partnerin tuaj për pajisje mjekësore cilësore dhe zgjidhje të besueshme për kujdesin shëndetësor.